Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar kthimin për rishqyrtim në kuvent të ligjit mbi tarifa gjyqësore. Ky është drafti i parë që kreu i shtetit i kthen qeverisë së kryeministrit Rama. Drafti është miratuar 3 javë më parë në parlament përmes kundërshtimeve të opozitës. Megjithatë, presidenca nuk ka dhënë argumentet se cilat pika të projektit duhet të rishikohen. Drafti do të kthehet në parlament së bashku me argumentet përkatëse. Partia Demokratike e ka kundërshtuar më herët këtë ligj me pretendimin se ishte kundër konventave ndërkombëtare të drejtave të njerëzit dhe antikushtetues. Sipas PD-s, miratimi i ligjit do të shkaktonte rritjen e tarifave për çdo kategori në krahasim me çmimet ekzistuese. Ky pretendim i opozitës është kundërshtuar në Komisionin e Ligjeve nga majoranca, e cila theksonte bashkëpunimin me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian në hartimin e draftit si pjesë e reformës në drejtësi. Sipas projekt ligjit për tarifat dhe shpenzime gjyqësore në Republikën e Shqipërisë, për të hapur një proces gjyqësor civil, qytetarët duhet të paguajnë 50.000 lekë nga 200 që është tarifa aktuale. Ligji u votua në parim nga deputetët e PS-s dhe LSI-s.